Nie, sjedi, da ja në tjekom, zemën tonë. Da ja në është për mashallah, si ko krama u është. Mashallah, zodhja rujtë, po më qa teme është sot i rë? Da ja në shpirë nga studio. Qa teme është, më qa teme? Tema për sot është martesat në njëtin seks. Po qef në vetë ka në ato mërë zodhja mëllë, pëse duhet i në lojnë? Si, qa me nimi këti shpirë? Mirë, da, kërtja me tjo, më s'ku shemi në me gjikua, po e? Po ato të vetën e ka, ne borë s'na e morim. Këti shpirë të ato të vetën e kanë të. Kjo ishte e perë, nuk e di. Nuk po mundën të vazhdoj të të intervistën.